Organizata e Kombeve të Bashkuara ka përzgjedhur Tiranën si një nga 10 qytete që kanë patur performancën më të mirë financiare. I pranishëm në një konferencë në Vjenë ku bëri bashkë kryebashkiak dhe personalitete të larta nga e gjithë bota. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj tha se ky vlerësim është një inkurajim që për 4 vitet e ardhshme Tirana të kthehet në pol të rëndësishëm ekonomik në rajon. Ishim një nga 10 qytetet e përzgjedhura nga OKB-ja si qytete që kanë pasur performancën më të mirë financiare. Vërtet nuk jemi qytet i pasur, por krahasuar me atë që gjetën dhe atë ku jemi sot, kemi bërë shumë bashkë, unë jam shumë krenar për gjithë qytetarët e Tiranës që e trajtojnë qytetin si familjen e tyre. Vlerësimi që na u dha nga OKB-ja është një inkurajim që të gjithë bashkë në 4 vitet e ardhshme ta kthejmë Tiranën jo vetëm në polin më të rëndësishëm ekonomik të Shqipërisë, po me shumë gjasë në polin më të rëndësishëm ekonomik të gjithë rajonit Ballkanit. Në këtë takim, Veliaj prezantoi disa nga nismat e ndërmarra për të nxitur ekonominë, si dhe sfidat me të cilat përballet kryeqyteti. Ajo që kemi prezantuar në OKB-n e Vjenës është se bashkia nuk është vetëm një realitet urban, bashkia është edhe një realitet ekonomik. Bashkia e Tiranës është përgjegjëse për 50% të ekonomisë vendit dhe ka pasur rritjen më të madhe ekonomike të çdo rajoni të Shqipërisë. Sipas Istatit, bashkia dhe qarku i Tiranës është rritur mbi 10%. Kjo do thotë që duhet përgatitemi që ta mbajmë këtë rritje. Veliaj tha se Bashkia e Tiranës pritet që të jetë një operator i rëndësishëm ekonomik edhe në fushën e energjisë, një nismë që synon të nxisë shumë projekte të tjera si transporti publik elektrik.